Drejtoria policore e qarkut të Shkodrës ka vijuar gjatë 24 orëve operacionet për të goditur paligjshmërinë. Sektori i qarkullimit rrugor arrestoi një 21 vjeçar banues në Gomsiqe pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare nisën procedimin penal për një 41 vjeçar nga Tirana, pasi është kallëzuar nga 2 shtetas se ju ka marrë një shumë parash duke i mashtruar se do t'i siguronte viza për në Kroaci dhe në Kanada. Një 26 vjeçar në Shkodër u procedua pasi nga verifikimet e kryera në subjektin e tij servis automjetësh rezultoi se kishte punonjës të paregjistruar në tatime. Një 33 vjeçar, pasi u konstatua nga shërbimet e policisë dhe punojësit e Bregdetit në Lezhë se ushtronte aktivitet tregtar në Velipoj pa lejen përkatëse. Ndërkohë specialistët për hetimin e krimeve proceduan një 57 vjeçar pasi ka kanosur për motive të dobta një 22 vjeçar, gjithashtu një 44 vjeçare pasi ka goditur me grush një 49 vjeçar po për motive të dobta. Ndërkohë në datën 26/6/2025, 20 vjeçari me inicialet PK ka kallëzuar se në ambientet e një lokali në lagjën Guerrile i është zhvjedhur motomjeti. Policia po punon për identifikimin dhe kapjen e autorit. Materialet për këtë rast i kalohen prokurorisë për veprimet mëtejshme.